Ditë në Washington u zhvilluan takimet e vjeshtës të Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar me pjesëmarrjen e zyrtarëve të lartë të financave, të ekonomisë, si dhe guvernatorët e bankave qendrore nga vende të ndryshme të botës. Në takime ishte edhe një delegacion i Kosovës dhe ne sot kemi të ftuar në studio ministrin e ekonomisë së Kosovës, zotin Ahmet Shala. Zoti Shala, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Mirë se erdhët. Zoti Shala, cili ishte thelbi i bisedimeve me Bankën Botërore dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar këtë vit? Ky vit karakterizohet me dy veçori kryesore sa i përket Kosovës, është çështja e antarësimit të Kosovës në një nga konstituencat pra grupet pas antarësimit të përgjithshëm. Neve kemi vuajt për një vjet duke mos gjetur vend, nëse mund të them, në një nga grupet e punës përkatësisht përfaqësimit tonë përmes një konstituence dhe fatmirësisht neve kemi realizuar e përmbyllëm të me sukses. Tani do të përfaqësohemi nga Belgjika dhe Austria në Bankën Botërore dhe në Fondin Monetar Ndërkombëtar. Dhe me këtë rast dua t'i falenderoj të gjithë miqt që kanë kontribuar që Kosova të ketë vendin e vet të përfaqësuar në këtë konstituencë në mënyrë që drejtori ekzekutiv në Bankën Botërore dhe në Fondin Monetar Ndërkombëtar të përfaqësojnë interesat tona, sikurse që përfaqësohen edhe interesat e shteteve të cilat nuk mund të përfaqësohen në të drejtë për drejtë, siç është Amerika ose Gjermania, për shkak të fuqisë ekonomisë së tyre. Tjetër karakteristikë është se neve, duke qenë se jemi me një program me Fondin Monetar Ndërkombëtar, kemi pas bisedime teknike të thella sa i përket respektimit të programit, politikave tona në vendimarrje, sa i përket shpenzimeve dhe të hyrave, transformimit të ekonomisë Kosovës në sektorin privat dhe shumë proceset të cilat janë në program. Në mënyrë që të respektohet kjo program, neve duhet të presim në javën e arshme një grup të madhë të një misionit të fondit, ku në mënyrë dhe të dejzuar dhe të bëhet një checklist, nëse mund të them, i gjdo veprimi që kemi bërë deri më tani dhe i perspektives për vitin 2011, 2012, 2013. Si ka qenë gjendja investimeve në Kosovë gjatë vitit kaluar? A mund përmendi disa investime kryesore? Karshi krizës, konsideroj që neve duhet të jemi të kënaqur, me gjithatë shifet një mungese e investimeve të huaja, jo vetëm në Kosovë, në të regionin, me gjithatë disa nga projekte të cilat po ecin, u përmbyllë me sukses këtë vit koncesionimi i aeroportit dhe ne presim investimet të shumta në vitet e ashme, po përmbyllim brenda këtij viti besoj edhe disa procese tjera të transformimit të ndërmarrjeve publike në sektorin privat dhe po them në tre vitet e ashme neve do të presim një fluks të fuqishëm investimesh të huaja, ndërsa vetë fakti se nuk kanë rënë remitencat përkatësisht të hyrat nga diaspora dhe është rritur kreditimi tregon për një nëse mund të them një dinamik të ekonomisë kosovare dhe një qëndrueshmëri fiskale dhe ekonomike. Dhe sigurisht që antarësimi i Kosovës dhe disa nga projektet e përbashkëta me Bankën Botërore dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar do japin një nxitje të re në vitet e ardhme. Sigurisht që do të ketë sfida, por neve do bashkë rendisim veprimet tona konform prioriteteve dhe nevojave. Kosova ka fatin që ka burime të rëndësishme të linjitit të qymyrit, pra në një kohë kur e gjithë bota është angazhuar për të shmangur ngrohen globale dhe ndotin e mjedisit, si do ta drejtoj Kosova këtë pasurit sajën, dhe me thonë, si do investohet në këtë fush, në këto kushte, a është e vështirë të investohet në këtë fush? Drejtën them jemi në zanë si në ngërqë, nëse mund them të trendeve globale, por gjithsesi një nga temat rënda, nëse mund të them gjatë bisedime me Bankën Botërore, natyrisht me State Departmentin dhe Thesarin Amerikan, ishte edhe kjo çështje. Besoj që do ta gjejmë zgjedhjen. Kosova nuk ka tjetër alternativë. Është paradoksi më i madh që Kosova ka resurse të rreth 46% të rezervave të lirinjitit evropian, por prap ende nuk e ka të zgjedhur energjinë dhe neve bashkëbiseduam edhe me nivellet më të larta të Bankës Botërore, po ashtu edhe të State Departmentit dhe Thesarit Amerikan për të gjetë një zgjedhje të qëndrueshme. Këtu është çështja jo vetëm e investitorëve, është çështja e mbështetjes së Bankës Botërore, sepse ky program ka nevojë për mbështetjen nga Banka Botërore dhe duke pas parasysh politikat e reja anti energjisë bazuar në të ngjill, besoj që do ta kemi mbështetjen edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe të Bankës Botërore për këtë projekt për 600 megawattëve. Sepse nuk ka alternativë tjetër dhe neve u dakorduam për mënyrën si të përkrahet kjo, kisha takimet mjaft të suksesshme besoj dhe neve do ta përfundojmë këtë projekt dhe do të fillojmë edhe projektet e tjera, normalisht duke respektuar të gjitha standardet e mbrojtjes së ambientit.
Në Kosovë është përfolur mjaft kohë të fundit për korrupsionin, për ekzistencën e korrupsionit. Madje janë marrë dhe hapa konkrete, janë arrestuar zyrtar, janë hapur hetime ndaj zyrtarëve të Kosovës në akuzat për korrupsion. Si po e trajton qeveria këtë çështje? Është më rëndësi që qeveria e Kosovës dhe gjitha institucionet e Kosovës janë në vijën e parë të frontit, nëse mund të them, për të gjetë rrugë për të dekaluar këtë kancer, nëse mund të them, të shoqërisë, dhe ka marrë flamurin e leadershipit në këtë. Bashkësia ndërkombëtare është duke e mbështetur dhe sigurisht që neve do ta kalojmë me sukses këtë sfidë rënd, jo vetëm për Kosovën, por edhe për regionin. Dhe nuk ka tjetër alternativë. Shteti i Kosovës duhet të qëndrojë fuqishëm mbi të gjitha, nëse mund të them, smundjet që ka kaluar çdo shoqëri, dhe sa më shpejt që e kalojmë, aq më mirë është për vendin. Një pyetje e fundit, zoti Shala, në bisedimet që Prishtina do të ketë me Beogradin, të cilat tashmë janë konfirmuar, çfarë çështje ekonomike do të preken? Sigurisht duhet jemi shumë të kujdesshëm për të ndërtuar listën e bisedimeve. Kosova është vend sovran dhe çështjet ekonomike janë mjaft të gjëra, por gjithsesi do të përpiqemi të bisedojmë për çështje të cilat kanë një dobi për të dy vendet. Ka elemente të shumta, qoftë bashkëpunimi për CEFTA-n, te kalimi i problemeve që Serbia ka bllokuar eksportin e Kosovës, sigurisht duhet të jetë temë dhe duhet të zgjedhet. Çështjet e shkëmbimeve tregtare, çështjet e infrastrukturës rrugore, çështjet e lirshëm të lëvizjes së njerëzve, kam fjalën, sepse edhe ajo është pjesë e biznesit. Janë shumë tema të cilat janë në listën e nevojave të përbashkëta, jo vetëm të Kosovës me Serbinë, por edhe të rajonit, dhe ne presim që Kosova të delë, që këto bisedime të jenë një zgjedhje win-win dhe jo një pozicion i cili ka sjell tragjedi edhe dhimbje në Kosovë. Zoti Shala, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit shumë.